Banorët e Luginës së Valbonës, përfaqësues të shoqërisë civile, ekspertë mjedisorë si dhe qytetarë të shumtë kanë protestuar sot përpara Ministrisë Energjetikës e Industrisë dhe Kryeministrisë, duke kundërshtuar ndërtimin e një rrjeti hidrocentralesh në parkun kombëtar të Valbonës. Moto e kësaj proteste ishte larg duart nga Valbona, dhe kjo protestë zgjati për rreth 2 orë ku kërkua institucioneve që projektet e miratuara në qeverinë Berisha të mos zbatohen, pasi ky do të ishte një shkatërim për luginën e Valbonës. Ndërtimi i rrjetit të hidrocentraleve do të rënonte edhe turizmin në këtë zonë, duke qenë se Lugina ka burime të mëdha hidrike. Qëllimi ynë është vetëm një, mbrojtja e Valbonës. Ne i kërkojmë qeverisë, shtetit tonë, të anulloj vendime për ndërtimin e hidrocentraleve. Unë ju paralajmëroj, nuk flasim në emrin tonë. Atje në Mallakastër e kemi filluar të mbledhim firma dhe të bëjmë një referendum të gjithë popullit të Mallakastrës. Dhe në emër të atij referendumi, paralajmërojmë seriozisht që kushdo që do të hyjë të preki Poçemin, por dhe kushdo që do të hyjë të preki Valbonën, dhe ne jemi bashkë me ju tropojan atje në Valbonë. Lugina e Valbonës shtrihet në qendër të Alpeve Shqiptare, në rrethin e Tropojës, ajo ka statusin e parkut nacional dhe shtrihet në një sipërfaqe prej 8000 hektarësh. Natyra e këtij parku është e pasur me varietete të përshtatshme për turizëm, peshkim e alpinizëm. Në pjesën e brendshme të parkut ka mjaft shpilla interesante, nga të cilat dallohet shpilla e Dragobis. Ajo është zona turistike më e vizituar në rrethin e Tropojës, madje nga më të vizituarat në Alpet Shqiptare, pas Luginës së Thethit. Kjo zonë e bukurisë të ralla është e preferuar jo vetëm nga turistët vendas, por edhe nga turistët e huaj, të cilët para pëlqejnë të njihen edhe me zakonet apo traditat e fshatrave më verjor të vendit.